Në pyjet e Finlandës, ushtria e këti vendi po përgatitet në rast se Rusia do të kërcënonte me luft. Trupat finlandeze bashkë me ato britanike, amerikane, estoneze dhe letoneze zhvilluan stërvitjen e përbashkët Arrow 22. Nuk e di se çfarë do të ndodhë. Varet nga secili prej komandantëve. Nëse tyta e tankut është lartë, atëherë ajo shkatërrohet. Këto stërvitje të përvitshme këtë herë morën peshë më të madhe, lufta e Rusisë në Ukrainë, bëri që Finlanda të konsiderojë aderimin në NATO. Ne duam të zhvillohemi dhe nëse je në fluskën tënde, nuk do të zhvillohesh. Arrow 22 ka të bëjë me përgatitjen e Finlandës për antarësimin e mundshëm në NATO, sipas fjalëve të organizatorëve, me qëllim të mbrojtjes kombëtare për të krijuar dhe mbështetur ndërveprueshmërinë ndërkombëtare. Shefi i mbrojtjes i Finlandës dhe homologu i tij britanik vizituan fushbetejën. Stërvitja në pyje ishte një sukses, duke shpejtuar rrugën drejt aderimit në NATO. Ne kemi një ndërveprim shumë të mirë me NATO-n dhe besoj se Finlanda do të përmbush kriteret e nevojshme për të qenë anëtare e NATO-s. Besoj se negociatat me NATO nuk do të marrin shumë kohë për shkak të kësaj. Derisa kjo të ndodhë, Britania ofron mbështetje ushtarake, qertësisht sinjalizon mbështetjen politike për të shpejtuar aderimin e Finlandës. Stërvitjet si këto të regojnë absolutisht se forcat tona janë të përputhura profesionalisht, të ndërveprueshme profesionalisht, dhe kjo është një forcë e rëndësishme që Finlanda patjetër do ta shtonte në NATO. Në fushbetej, trupat nuk flasin për NATO-n, por shkëmbejnë informacione për njëri tjetrin dhe armatimet. Pas një dite duke shënjestruar njëri tjetrin me tanke, disa nga trupat finlandeze thonë se nuk ka gjasa që Putin të vendosë të hyjë në një luftë me ta. Nuk duket logjike pasi nëse ata kanë aktualisht trupa në Ukrainë dhe do të vendosin të na sulmonin, ne do t'im poshtim kollaj. Ndërko Finlanda do të vendosë për pak ditë nëse do t'i bashkohet NATO-s. Nick Robinson, CNN, Ninis Charlo, Finland. Thank you.